Shqipëria, protokolli i Kartagjenës dhe organizmat e gjallë të modifikuar. Për mijë vjeçar, fermerët janë munduar për të zgjedhur farëra dhe kafshët më të mira për prodhimin varieteteve të reja dhe raca me cilësi të përmirësuar si dhe me rendiment të lartë. Duke përdorur teknikat moderne të bioteknologjisë, shkencëtarët mund të fusin, heqin apo modifikojnë gjene në bimë, kafshë dhe mikroorganizma. Këto quhen organizma të gjallë të modifikuar ose LMO. LMO-t njihen zakonisht si organizmat e modifikuar gjenetikisht. OMG-t mund të përdoren për shumë gjëra, duke përfshirë ushqimet, antitrupat dhe vaksinat. Një LMO, pra një organizëm i gjallë i modifikuar, është një organizëm të cilit i është ndryshuar materiali gjenetik nëpërmjet teknikave moderne të inxhinierisë gjenetike. Në këto organizma përfshihen bakteret, insektet, bimët, peshqit si dhe gjitarët. Bioteknologjia moderne ka potencial të madh për përmirësimin e mirëqenies së njerëzit. Për shembull, nga prodhimi ushqimor vjen rritja e numrit dhe shumëllojshmërisë së kulturave bujqësore, si dhe në parandalimin e sëmundjeve nëpërmjet vaksinave të modifikuara. Megjithatë, bioteknologjia moderne dhe LMO-t mund të paraqesin rrezik serioz për biodiversitetin dhe shëndetin e njerëzit, siç janë efektet anësore apo dëmet për organizmat e tjerë, evolucioni i barave të këqija, transferimi i gabuar i gjeneve të të gjithë organizmave, alergjit, alergentët në ushqime dhe rezistenca ndaj antibiotikëve. Në përgjigje të shqetësimeve të shumta në lidhje me rreziqet e mundshme të LMO-ve, në janar të vitit 2000, qeveritë miratuan një marrëveshje ndërkombëtare e njohur si Protokolli i Kartagjenës për biosigurinë të Konventës mbi diversitetin biologjik. Objektivi kryesor i Protokollit të Kartagjenës është mbrojtja e biodiversitetit, duke siguruar që LMO-t të trajtohen, transportohen dhe të përdoren në mënyrë të sigurt. Protokolli ka vendosur rregulla dhe procedura që rregullojnë dhe monitorojnë lëvizjen e LMO-ve nga një vend në një tjetër dhe për të lehtësuar vendimarrjen e shtetjeve në lidhje me LMO-t. Rreziqet e LMO-ve duhet të parandalohen dhe trajtohen para se LMO-t të ndikojnë në biodiversitetin dhe mjedis. Rregullat bazë janë identifikimi, vlerësimi i riskut dhe masat që duhen marrë. Qeveritë gjithashtu duhet të sigurojnë dhe monitorojnë se targesat e LMO-ve janë të shoqëruara me dokumentacionin përkatës konform protokollit në lidhje me LMO-t. Gjithashtu është shumë e rëndësishme ndërgjegjësimi dhe konsultimi me publikun në lidhje me LMO-t dhe biosigurinë. Në tetor të vitit 2010, qeveritë miratuan një traktat shtesë në lidhje me protokollin e Kartagjenës për biosigurinë i njohur si Nagoya Kuala Lumpur. Ky protokoll specifikon masat reaguese që duhen të ndërmerren në rast të dëmtimit të biodiversitetit nga LMO-t. E ardhmja e jetës në tokë varet nga përpjekjet tona kolektive për të ruajtur biodiversitetin. Protokolli i Kartagjenës luan një rol të rëndësishëm në ruajtjen dhe përdorimin e qëndrueshëm të biodiversitetit në tokë. Të gjithë ne mund të kontribuojmë, të ndihmojmë dhe të mbështesim zbatimin e protokollit për të siguruar një të ardhme dhe një jetë më të mirë. Shqiptarët duhet të informohen dhe të mësojnë më tepër në lidhje me përfitimet dhe rreziqet e LMO-ve. Vizitoni faqen tonë në web www.biosafetyvizal.com. Aty do të gjeni të gjitha informacionet në lidhje me biosigurinë, LMO-n, ligjet shqiptare dhe europiane në lidhje me biosigurinë dhe LMO-t, infot mbi protokollin e Kartagjenës dhe shumë të tjera. Mund të merrni pjesë aktive duke dërguar sugjerime në lidhje me LMO-t ose të raportoni probleme të ndryshme që mund të hasen në Shqipëri në fushat e biosigurisë. www.biosafetyvizal.com